Gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm regjistroi një tjetër seancë të dështuar në procesin ndaj deputetit demokrat Ervin Saliani, i pandehur në çështjen Babalia. Në këtë gjykatë, deputeti kundërshton dënimin me një vit burg dhënë nga shkalla e parë për akuzën e kallëzimit të rrem, por kur kanë kaluar më shumë se një vit nga nisja e gjyqit, procesi ka mbetur në vend numro. Këtë të premte, shkak i shtyrjes u bën ndryshimi i avokatit mbrojtës të Salianit dhe kërkesa e tyre për të njohur me aktet e dosjes. Në sallën ku nuk ishte prezent deputeti, si përfaqësues i tij nuk ishte avokati Ledio Braho, por avokatët Marash Logu dhe Redi Ramaj. Mbrojtësit e rinj pretenduan se ishin kontraktuar një ditë më parë nga deputeti dhe se nuk ishin njohur me dosjen. Ndonse një drejtë e lishme e çdo të pandehuri, ndryshimi i avokatëve u konsiderua si një strategji për zvarritje të gjykimit nga avokati i palës së dëmtuar në këtë çështje, Geron Xhafajt, vëllai i të ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Shtyje ta shtymë u bë ky gjyq, tha avokati Ardian Vishaj, që edhe në seancat e kaluara ka shfaqur shqetësim për mosvijimin normal të gjyqit, seanca që janë shtyrë kryesisht për mungesë të avokatëve. Për të dhënë kohë mbrojtësve të Salianit, apeli vendosi të shtyjë seancën për më 25 korrik. Dënimi që kundërshton në apel deputeti demokrat u shpall në shkallën e parë në 10 orë 2019. Sipas gjykatës së Tiranës, Saliani dhe gazetari Jetmir Oldashi, i dënuar me 100 orë punë në interes të publikut, kanë inskenuar një audiopërgjim dhe akuzat të rreme ndaj vëllait të ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj.